Kalzimet e ditës nga shkrimi i shenjtë. Por, Zoti ushtrive, do të jetë lartësuar në gjyq dhe Perëndia i shenjtë do të tregohet i shenjtë në drejtësi. Atëherë qengjat do të kullosin si në kullotat e tyre, dhe të huajt do të përpin arat e shkretuar të të pasurve. Mirë ata që të reqin pa drejtësin me litarët e falsitetit, dhe më kathin si me litarët e qeres, dhe thonë, le ta bëj shpejt, le ta kryej veprën e ti, që të mund ta shohim, le ta afrohet dhe të kryet plani të shenjtit të Izraelit, që mund ta shohim. Mirë ata që e quajnë të mirë të keqen dhe të keqe të mirën, që ndërojnë terin në dritë dhe dritën në terë, që ndërojnë hidhësirën në ëmbëlsi dhe ëmbëlsin në hidhësi. Mirë ata që janë të urt në sytë tyre dhe të zgjuar para vetvetes. Mirë kampionëve në pirjen e verës dhe të shkathëve në përzierjen e pijve dehse, që nxjerrin të pafajshëm njeriun e keq për një dhuratë dhe ja mohojnë të drejtit të drejtën e ti. Prandaj, ashtu si një gjuhë zjari përpin kalamishtet dhe flaka konsumon kashtën, kështu rënja e tyre do të hiqet si një kalbësir dhe lulja e tyre do të hiqet si të ishte pluhur, sepse kanë hedhur poshtë ligjin e Zotit të ushtrive dhe kanë përshmuar fjalën e të shenjtit të Izraelit. Për këtë zemërimi i Zotit është ndezur kundër popullit të tij. Ai ka shtrirë dorën e vet kundër tij dhe ka goditur. Kështu malet u drodhën dhe kufomat e tyre rrinë si mbeturina në mes të rrugëve. Megjithkëtë, zemërimi i tij nuk është qetësuar dhe dora e tij rri e shtrirë. Atëherë Kaini u largua nga prania e Zotit dhe banoi në vendin e quajtur Nod, në lindjet e Edenit. Dhe Kaini njohë të shoqen, e cila u ngjis dhe lindi Enokun. Pastaj Kaini ndërtoi një qytet, të cilit i vuri emrin Enok, emri i të birit. Dhe Enokut i lindi Iradi, Iradit i lindi Mehujaeli, Mehujaelit i lindi Methusaeli, dhe Methusaelit i lindi Lameku. Dhe Lameku mori dy gra, emri njërës ishte Ada dhe emri tjetrës Cilah. Dhe Ada lindi Jabalin, që ishte babaja tyre që banojnë në Nçadra dhe merre me rritjen e baktis. Por emri të vëllait ishte Jubal, që ishte babaj i gjitha tyre që i binin qestes dhe flautit. Cilah lindi edhe ajo, Tubal Kainin, krijuesi i çfarëdo lloji veglash prej bronzi dhe hekuri. Dhe motra e Tubal Kainit ishte Naama. Pastaj Lameku u tha grave të tij, Ada dhe Cilah, dëgjoni zërin tim. Gratë të Lamekut u vini re fjalëve të mia. Po, unë vrava një njeri sepse më plagosi, dhe një të ri sepse më shkaktoi një irnim. Në rast se do t'i merret hak Kainit 7 herë, Lameku do t'i merret hak 70 herë 7. Pastaj Adami njohu përsëri gruan e tij, që lindi një djalë dhe i quajti Seth, sepse ajo tha: Perëndia më dha një tjetër pasardhës në vend të Abelit, që u vra nga Kaini. Edhe Sethit i lindi një djalë, të cilin e quajti Enosh. Atëherë filluan të kërkojnë emrin e Zotit. Thank you.
pi ujin e sterë në sate dhe ujin e rrjedhshëm të pusit tënd. A duhet burimet e tua të derdhen jashtë si rëke e ujin në përrug? Qofshin vetëm për ty dhe jo për të huajt bashkë me ty. Qofti bekuar, burimi yt dhe gëzohu me nusin e rinis sate. Drenush e dashur dhe gazeli rëplot. Sisët e saj letë të kënaqin kurdoherë dhe qofsh vazhdimisht i dhën pas dashuris që ke për të. Pse val, birim, të biesh në dashurim me një grua që ka shkelur kurorën dhe të rokësh gjirin e një tuhuaje? Sepse rrugët e njeriut janë gjithnjë për para syve të Zotit, edhe ai vëzhgon të gjitha shtigjet e ti. I pabesi zihet nga vet paullësit e ti dhe mbahet nga litarët e mëkatit të ti. Ai ka për të vdekur, sepse nuk korrigjohet dhe do të zhduket për shkak të marrëzisë së tij. Birim, në qoftë se je bërë garant për të afërmin tënd, në rast se ke dhënë dorën si garanci për një të huaj, je zënë në lakun e fjalëve të gojësate, je zënë nga fjalët e gojësate. Bëje këtë pra, birim, dhe shpengohu, sepse ke rënë në duart e të afërmit tënd. Shko, hidhu në këmbët e ti dhe ngul këmbë me të madhe tek i afërmi yt. Të dashur dëgjues, nga leximet e ditës të shkrimit të shenjtë, dëgjuat pjesë nga profecitë e Isaisë, Kreu 5, vargjet 16 deri në 25, nga Gjeneza, Kreu 4, vargjet 16 deri në 26 dhe nga fjalët e urta, Kreu 5, vargu 15 deri në Kreun 6, vargu 3.